Shtetet e Bashkuara të Amerikës e duan Kosovën të avancojë në trajektorën e vet evropiane dhe euroatlantike, por kjo nuk vjen falas, deklaroi ambasadori amerikan Jeff Hovenier në një takim me gazetar. Diplomati amerikan ka folur edhe rreth disa lajmeve se do të ketë sanksione ditëve të ardhshme për ministra e politikanë të qeverisë së Kosovës, por tha se janë informacione të pavërteta. Ai theksoi se kur SBA-t vendosin të sanksionojnë dikë, ajo kuptohet nga vetë ata dhe në formë të qartë e direkte. Duke folur për çështjen e dinarit pas vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës dhe pa kënaqësinë amerikane në lidhje me veprimet e qeverisë së drejtuar nga Albin Kurti, ka deklaruar se shteti që ai përfaqëson s'mund ta bëjnë më të qartë se sa e kanë bërë deri më tani pa kënaqësinë që kanë me ekzekutivin kosovar. Sipas Hovenier, vendimi i fundit për dinarin ka ndikuar në cilësinë e partneritetit të tyre. Po ashtu, diplomati amerikan ka ripërsëritur qëndrimin e shtetit të tij se çështja e dinarit është temë për dialogun Kosovë-Serbi, të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, meqë siç potencon ai, është çështje bilaterale. Ndërkaq, sipas Hovenier, takimi në Bruksel ishte me respekt të ndërsjellë dhe pati takime me rëndësi, por duhet të përfshihet edhe niveli politik sepse çështja është shumë politike. Takimi në Bruksel ishte takim me respekt dhe janë bërë disa biseda të rëndësishme, por këtu ka çështje politike që duhet të diskutohen. Prandaj shpresa ime është që qeveria e Kosovës të dërgonte përfaqësues në këto bisedime që ka aftësinë dhe autoritetin të adresojë çështjet politike, të cilat janë pjesë e madhe e kësaj çështje, theksoi diplomati amerikan.